rikthimin e jetë i profesioneve të cilat po shkojnë drejt zhdukjes. E bëhet fjalë për artizanatin apo punimet e dorës, të cilat sot ishte shumë pak të praktikohen. Për këto profesione tashmë do të ngrihet një database për t'i dhënë një hof tjetër turizmit dhe promovimit të tij para turistëve që e vizitojnë qytetin e Vlorës. Lajmin e ka bërë të ditur drejtori i Qendrës së Formimit Profesional, Klajdi Myzaferaj. Së fundmi është një iniciativë dhe vetë ministrit Blendi Klosi për ngritjen e dhomës së zejeve. Në para pak ditë zhvilluan dhe pranë qendrës tonë panajirin e zejtarisë për qytetin e Vlorës. Do të krijohet një listim i gjithë zejtarëve për çdo qytet. Dhe këto profesione cilat le të themi po shkojnë drejt zhdukjes dhe janë më shumë profesione familjare që trashëgohen brenda familjes. Por ne nuk mund të mjaftohemi me kaj, sepse nuk mund ta lejojmë, po pra nuk mund ta lejojmë që të humbasë kjo traditë dhe për këtë ne do të mundsojmë bashkë me këta zejtar të implementojmë dhe këto lloj zeje, këto lloj profesionesh artizanale, të cilat vinë në një farë mënyrë vinë në interes dhe në funksion dhe të sektorit turistik, sepse një turist që është vjen në qytetin e Vlorës, jo vetëm kërkon të shijojë diellin, detin, por kërkon të njihet edhe me traditat që më ofron zona në pjesën e kulinarisë, në pjesën artistike, apo të krijime të ndryshme zejtare. Dyqane suvenirësh, po të gjitha janë made in China, janë produkte të prodhuara në Turqi, në Kinë, ndërkohë që ne duhet dalë me produkte made in Albania, të prodhuara në Shqipëri. Dhe Vlora ka mundësi që të konkuroj me produktet e saj, me pjesën e saj artizanale. Dhe unë gjithmonë kam shtruar të në diskutim së bashku dhe me kolegët tanë, që për çdo qark le të marrim, për çdo rajon të krijojmë një hartë profesionesh, që përshtaten dhe me zhvillimet që ka rajoni, potenciale zhvillimore që ka rajoni. Ndërkohë Vlora sot ofron mundësi të pafund në pjesën e turizmit. Dhe le të përqendrohemi më shumë te këto profesione, të ofrojmë, të bëjmë një politikë të tillë që profesionet e turizmit të ofrojnë falas, ndërkohë profesionet e tjera, cilat janë më pak të kërkuara, jo t'i mbyllim, por t'i ofrojmë një tarifë të reduktuar, pra për të orientuar deri diku edhe interesin e publikut me nevoja që ka tregu i punës. Myzaferaj ka qenë i ftuar në emisionin e mëngjesit në televizionin Real, Euroclock.